e dytë mbaroj qitjen. Ndalo zjarin, iq fisekët nga arma. Hajt lumë, zona. Lumë, lumë, bravo. Mua, më të të më vajarë, jo. Ja, është duke të saj edhe kur e bën grabë. E po, kur të shohen magistrizat, mund të thësh edhe kokën. Si ta vizh, duhet ta kesh. Mesa e tretë, torë në vinë e zjarit, para. A, suksese, bardi. Suksese, bardi. Ushtar Cane gati për qitje. Ushtar Sheri gati për qitje. Ushtar Asa gati për qitje. E, Bardylit për i bjetë fikët. Në të shojmë edhe ty, më burave. Unë suksesin e kam të garantuar. Se jam lutur komandantit që të më vërë në kratë aeroplanit fotografin të ndër. Sa më shumë duen të hajtë më shumë zien. Shtu fillojnë grindjet i lirë. Si the? Pikërisht, për dialektik në këti fenomeni e kam dramën unë. Truri fotagjit është parcela më pjellore dramaturgjison. Edhe ty lekt kam personaj në dramën time. Jam gati ta interpretoj vetë. Ti pranon të luash vetëm personaj pozitiv. Ja! Bardylit duhet i vizatojnë në kratë avionit një qelsoli. Si pas të regullit a i duhet dënuar, na humbi garën sot. Ta detyrojmë të veni ndeshje sporti. E provuam edhe këtë. E quam një herë në stadium. Dhe dinish në tha, këtu që nga mrekulli. Bari Gjelbër të shlotë si. Artistën kanë qefë të tregojnë vetën tutuar. Si, fotajë një mirë artistë. Pa, pa, fotajë. Mirë, mirë. Unë them të dënojmë e volebol, që atje nuk ka barë. A të ta kontrolloj Astrid Tifozi. Unë nuk jam dakord. A i du ta ketë mëndjen të kunde, jo të barë dhimi. Pa fjallë shokë student. Dresa 5, përgatitu për qitje. Ajmë rrë papshë. Ika ta, sa të shpejta që jeni. Qudi me këta Astridin tonë, e ke tifos personal të pandar. Se mos vjen vetëm për mua, kur ka qenë në minirë ka lojtur volibon dhe nuk ndaj do të prej ti. Dhe ti kur vjen aji... Fluturoj, kur është aji në salë e ndi e që luaj më mirë. Jo gjithmonë ama, e mban mund të ndeshim me flamurtarin? Atere ishim grindur. Se a mund grindin dy njërës i dashurohen? Të duke qudi? Pa ta dashurohen. Po për martesën,
Kjo nuk është garanci që të mos ketë grindje. Sepse në dashuri, të dy ndjen të barabartë dhe kur nuk respektojnë personalitetin e njëri tjetrit, lindin grindjet, bile dhe sharjet. Interesant, por e vështirë për të kuptuar. Shumë thjesht, kur nuk ka barazi të vërtet, nuk ka as dashuri të vërtet. O, unë nuk marr vesh fare nga kjo. Se mos unë, ja fota që i flet shumë për dashurinë, si tifozat që diskutojnë për ndeshjen më shumë se vetë lojtarët. Mirë ditë. Njëmë, kjo është Bardhyl Hasë. Ita në shkrujnë. Ka ardhë të plëtsoj dënimin. Si u dukë ndeshje? Se mos pa ndeshjeni. A i shikon dhe tavanin edhe ty. Vërtet nuk e pëlqen sporti? Jo, po. Ndoshta nga që nuk e marë, prandaj. Ju jeni muzikant? Po. Edhe ju si ala të opera së gjithë ditëm viu viu bëni. Ju më duke të fyët nga që nuk e kam qef sportin e përshani muzikën. Jo, muzikën e pëlqej, së do mos këngët. Po si të temë? Kur dëgjoj muzikë simfonike, mbahet goja. Nga që nuk jeni përqendruar, prandaj, veshë duhet mësuar. Secili ka pasionet e veta, nuk dorrojmë gjithë me muzikë. Pas vetëm me sport. Nëse unë nuk desha të fyej. Asun, mos ma vini re. Edhe ju me gjithë këto etiketa, kaloni në ti tani? Mirë thot. Ti nga ke ardhur? Nga Kuksi. Babai im atje është oficer kufiri. Kurse unë jam dursake. Babai më punon makinist treni. Sa bukur. Unë kam shumë qejf detin. Ndoshta nga që kam parra. Jo, pse? Edhe unë që shoh çdo ditë më pëlqen shumë. Po ti nga ke ngjarë kështu? Lindur në Kukës, babai oficer kufiri, pa pritur ti muzikant. Duhet ishe jashtë mundës. Si pas se logike, ti duhet ishe kandil deti me shpeci kozmike. Lindur në Durës, babai makinist treni. Unë shpesh flas babai. Ua, qëfar lullet, dhe gjitha lullet zjarë. Për lullet, lullet, je po gjaj e kampionëm. Jo, kur të bënë, unë nuk jap lullet me kredi. O, kur nacë, ato sot fituam e Skënderbeu, zërë sot bënë kampione. E po mirë, po bëj një përjashtim për këtë qiftin këtu. Letë jetë lullja juaj. Gjë, po ne jemi vetëm shok. Ska gjë, gjdo qift duhet ketë lullin e ti. Urdron. O, kur nacë, ajo ka dhe shoqe. Urdroni? O, kur nacë, se ka shpage? Ja. Kurnacio. Ja dhe ti dhe mbyll e gojën tashti. Faleminderit. Me kujdes bau. Kush do një lat darkë të vinë dhomën 13? E shko pataqi pas ka vendosur kursej. Punon ditë e natë për dramën i Ziu. Shkako. Tu kanë qenë gjon buzuk që mund të ndimojnë. Një artist për rolin kryesor. Artistit i mungon partnerja. Shko kërkojmë teatrin e kukullave. A më mira, mira, nuk më vare kur. Unë me buke ti me gur. Çka që sillesh ka qash për me të? Nuk i kam qef Don Juanit. Oh. Mi mbrëma vajzë. Mi mbrëma salam bëj qytetit studenti. Ati mira vajzë o mori. Ua, wow, që bërë e moj? Ja pra, rrisë kërcu e shmërin, por osi e trajnirit. Zana vajzë qapkane. Me gjithë të libra duke si ngritë se peshash. E, kam një kolaboratorin mineralogji. Po ti pse nuk studion? Po studioj. Po ti po lexon roman? Këtë roman e kam nesër për seminar. Ama qef që bëni ju, si puna Bardhylit. Merre me mend. Ai studim ka dëgjimin e muzikës. Kësa i thon shkollë. E kështu të duke ty. Pa na pyet neve? Ja ti, sa ke për të lexuar? 54. Kurse unë vetëm për nesër kam 350 faqe. Që nga bukur me patin. Sot le? Do t'i provosh. Po mirë. Tani. Hajde, Zazi, hajde. S'ki frikë. Ha, jetë t'ashti. Jetë, Zazi, jetë. S'ki frikë, mos mbaj. Zazi! U vrave? S'qen ka gjë. Ti ishte aqe lehtë.
Unë do ishe bërë sportist, e ti muzikante. Mere violinçelin të ti. Bartyl, do vi një ditë të dëgjojmë koncert. Tani nuk kam koncert, pa edhe në prove. Megjithëse, të them të vërtetë nuk do kisha qef. Pse? Nuk e mirë. Së që kam nga si për gjithshme. Një ftohtësi si që quen pedagogu jo. Po, unë do të vi. Që nesër, bile. Duket Bartyli. Mu më duket djali mirë. Edhe mu ashtu më duket. Më pëlqen të rime të. Êshtë sa tipi ndrojtu, po kjo sepse i ka lezet. Zana, shiko se... Ha, qëfar? Që po bënej? Flejmë së u bëvon. Nga mërë të kur mi gjithë kërkësim, si e pa fajë unë qvishëm dhe shtrati, e zgjohë me areshme së më zgjohë, si e u që gëdhijet me një fatë të bardhë. Jo kështu, Bardyl, më ngroht, më mendjen, më mendjen. Gati orkestra, ty para 12-ës.
fushë të tillë kam bërë ndeshjen time të parë. Trajneri më nxori që në fillim të lojës. Pse? Luajta dobët. Pastaj filluan stërvitjet. Nga shkolla në shtëpi, nga shtëpia në stadion, për ditë stërvitesha. Po mësimet? Sporti më merrte vetëm kohën e lirë. Shoqjet e mia luanin me lojtar, pastaj filluan dalin xhiro. Unë stërvitesha. E kisha si lojë, si shlovje. Po kur e ke filluar sportin? 18 vjeçare. Dhe nuk të shmërzitur ndonjëherë? Ka raste. Sidomos kur luaj dobët. Po unë më shpejt do mërzitesha pa të. Nuk e imagjinoj dot jetën pas sportit. Unë edhe kur shkoj në plazh me prindit, përsëri luaj volejboll në rrugë. Po ti vetëm pyetje bën? Ka një tjetër hesht. Jo, po. Në përgjithësi unë flas shumë pak. Kurse unë flas shumë. Nga kjo nuk kam kohë të mendoj. Por sonte kam menduar shumë gjëra. Çfarë për shembull? Ta ra ra ri ra ri ra ra. Jo kështu. Po si? Tani po iki. Pse? Unë erdha se pata radhën. Koncerti vazhdoi gjatë, tani më duhet të rri deri vend përgatis mësimet. Po sikur të vazhdojmë radhën. Do më thonë unë të vi të dielën tjetër në ndeshje. Mirë, po me kondit shosh ndeshjen, jo. S'të premtoj. Atëherë s'kemi gjë. Zona mbyllë atë radio se kam folur këtu mëse. Po më mira se fillon Radio Posta tani. Me tri instrumentale të Limosit Darit, me cilën një studente përshëndet shokun e saj në Institutin e Lartë të Arteve. Oh. E kush nga kjo që po na përshëndet? Ilir. Pa. Mos të shtoj qukse që ka dalë dritare. Po pyet ai ylli. Ej! Rrallë dy karrike shtat. Me ne keni? S'na e vari fare. Do jetë ajo volejbolist, ja. Kusha që ka të t'ingjinerisë? Jo mira, jo ajo tjetra. Zana, tani në mbushë mëndin. Ore, ajo se çka kohët e fundit? Se si më qikon kështë ndryshe? Ashtu të duke. Ajo ose vret lartë, ose smerë vesh fare nga dashuria. E vëm bast? Lega shi madhë, mërjau. Aja rinë qëfar doj. Mos merë përsi për gjëra që nuk varen vetëm për te. E po ka dhe disa gjëra për të cilat heshtja fletë më shumë. Fundet që zgjasim. Bastë të tila nuk më pëlqenë. Shtambon, ka frikë se mos paguani direkt treshe ke pesmët kaci. Po ti qynë këtë mes. Arbitër, shto bas ka nga një arbitër. Qyla gjiu thuaj më mirë se gjithmonë deli fituar. Ta për e të mëndi. Shtambon. Do e mos, ule. E ndijen që e ka të humbur. Ti ka që bindur? Mira tërë. Duhet të shoh se si do të thyj hundët një karabush. A fati Bastit një muaj. Një javë. Ku je, uj, ku je? Vini re, vini re. Ju flet qendra e zërit studenti. Organizata e rinis ju fton të ndiqni në klubin ton bisedën me delegacionin që mori pjesë në takimin ndërkombëtar të rinis marksiste-leniniste të zhvilluar në Gjermani. Vini re, vini re. Ju flet qendra e zërit studenti. Organizata e rinis. E pata? Kam thënë, kjo është i madhë mërja. Prite këtu kur marim ledhje. Për sot mjafton. Pastaj, qarku ngrihet nga dalu. Lek, ti si aktori kupton mirë çështjet e dramaturgjisë. Ti mund të më ndihmosh. E di se ish punë. Më kam mbetur subjektin në një pikë të vdekur. Nuk më ecën konflikti. Unë dua ta acaroj. Ai më zbutet. Unë dua t'i ndaj personazhet. Ata mbashkohen. Po çfarë moshe kanë personazhet? Mosha jon. E po mesa duket duhen shumë. Kështu që shtep për herët për konflikte. Po mua duhet ngjarja, grindja. Tu që ndron originaliteti dramës sime. Shkaqet e ndarjes lindin bashkë me dashurinë. Po mirë, po ti ke dashuruar ndonjëherë? Dikur. Dhe që ditën e parë dashurisë parë, u grindëm dhe u ndam për ca çështje parimore. U tha çan go çështje parimore? Po ajo nuk njihte Danten. Molierin. Pa le për poezi pastaj. Ne po provo të dashurosh atë një herë. Unë? Kur ne kurs?
Uluni se do të fillojmë. Fjalën po ja japim kryetares së delegacionit. Delegacione nga vende të ndryshme të botës. Delegacionin e rini son e prisin të gjithë me një entuziazëm të madh. Të rinjtë revolucionarë interesoheshin të dinin sa më shumë për vendin tonë, për pjesëmarrjen e rinisë në ndërtimin e shoqërisë së re socialiste. A mund t'ulemi? Hajde, oh, ullu. Si. Me shoqe, du, a mund. Shtata. Ty sa i ti intereson të vinë sa më shumë se mëson numërimin Shqip. O, oh, shumë për teta. E mirë se rini. Allo, ja dhe teta. Ta mam një internacional. Bardyl, ej, Bardyl. Ka na unë be kështu. Po ja. U harrova me violinçelin. Ju bëft mirë. Nënda, Said. Po, po. Ej, mushaqite Sanchez, po vjeni kër noj. Amerika Latine Internacionale nuk do ishte e plota. Oh, mirë dita, shoqëria. Ne nga anët tona, e ndajmë shalqinin kështu. Tamam si një lule me 10 petale. Tela parë po japim tumba sot. Oh, shumë mira, tumba sot ka ditë linje. Ashtu, urime tumba. Që kjur nuk ka në i kinesën, a i ndante në trepje. Oh, oh. Tu bëga politika mbi një shalqin. E, po shti bësh, për teorit e tensi opinit, merë kuptim edhe shalqini. Mira, mira. Në siguri fotagji po interesohet për përkëthimin e dramës tin 7 gjutë botës. Faleminderit. Që është kështu me mu? Çfarë ka ndodhur, vall? Pak po të largohesh, ndihej për ty veç mall. Që është kështu? Pse malli ju bëka që thell? Kur më pushton mua, nuk jam më e kthjell. Beethoven, Sonata Hans. Kur isha unë në kin, a ishte indaluar. Gjatë revolucionin kulturor proletar, aty u ndaluan të gjitha, edhe Beethoven, edhe Shakespeare. Ua, ishin ta mamat? Kurse tek ne vjej Sinfonia 9, dhe Arturo Ui. Ai nuk e gjen as revolucion, e as kulturor, e aq më tepër proletar. Si mund të ndalonin Beethoven? Ai u ka kënduar ndjenjave më të mëdha njerëzore, nga revolucioni e gjerë tek dashuria. Ku merren vesh kinezët? Njëherë u vufshesën të gjitha. Kurse tani kanë për dyert që ty derë dhe dosa bashkë. Jam me emër fesat më shumë, po jam me emër më shumë, la vini t'kale. Ilir, mos harof tesën time. Ti artist, ty në pa fes. Përdon. Kjo është për juve, sot ka premier filmi. Mere zonë, Bardyl, edhe ti mira. Znov, para ca ditë është i bërë një provë i ikje me në ndecën 105. Tani të gjë, në qovë se ti kërkon të ikësh me forcë ose fshehurazi, unë do të konsideroj si një desertor dhe do të godas. Në ndecët dhe gjitha njëtë tjera, të ndarë me ditë Shqipëris dhe bashkimi sovjetik. Do me thëndë Rusia u të roqë. Nuk kishin si të vepranim ndryshe. Do të kërkojmë Vlorë, në admiral, po nuk kemi për të gjetër më kurën. Po të brelin në përmes dhe, si që frutët në përshkreptirë. Kjo është ikje. Ikje.
nga gjiri i rrotës një lumë kanceroze. Unë atëherë sapo isha ngritur në këmbë. Kurse unë me shokët luanim Çapajevin. Çfarë shpërfytyrimi? Nga Çapajevi tek Zeleznovi. Muam ishte dukur se ne jemi rritur në një kohë të zakonshme. I kam pasur zili moshatar të kohës luftës. Kurse tani duhet kemi zili moshatar të viteve 60. Pse mos e duket pak koha kjo Toni? Të denoncosh kinë maoizmi, kjo është paq madhështore. Tirana është e bukur në mbrëmje. Kur nuk bie shi. Jo, pse, mua më pëlqen edhe në shi. Po kuksi si është? I riu apo i vjetri? Të dy. I vjetri i zhytur në ujë. I fundit që braktisë qytetin isha unë. Se si më vinte të largohesh? Çdo ditë vështrohet dritare, pragjet, se si u afroi uji drecentralit. Drini është kujtimi më i ëmbël i fëmijës. Aty lashe me baban. Po pse kuksiri nuk pëlqen? Ai është më i bukur, më komod, por unë nuk jam mësuar akoma. Ti je sentimental, Bardhë. Kështu më thotë dhe babaj. E do shumë baba? Ato e ka më shumë se baba. Gjithmonë më ka trajtuar si shok. Pa i oficer, ti muzikant. Por çfarë nuk bisedoni si shok? Ne bisedojmë për të gjitha. Për gjitha, për gjitha? Për të gjitha. Ja, për shembull, sonte unë do të flas për ty. Po trish me mua, nuk e për t'i thënë asgjë. Treni mund të ketë ardhur dhe ju do mbisni njëri tjetrin, prandaj nisu. Mirë pafshim zonë. Natën e mirë. Pyetje çuditshme. A ka poet që të mos ka shkruar për dashurinë? Lexon ndonjë gjë. Apo ato nuk i tregon? Jo, pse? Po nuk ka shkruar ndërmend që ti interesohesh për poezinë. Gjithnjët kam kujtuar si një sportiste që nuk e vret mendjen. Po ti më dole sportiste sentimentale. Ja. Do të lexoj diçka që kam botuar te zëri i rinisë. Ti trokite lehtë tek unë. Si shiu i vjeshtës së dytë. Dhe ëndrat e mia hodhën në rënjë e lule çelin për ditë. Unë mbeta ende aty kur ti ike tutje. Vështrimi yti për cjelljes më dërgon të mira urime, dëshira, puthje. Atë qas të kuptova se një jetë s'mund të ketë ndarje për ne. Edhe pse sigurisht do të ketë nisje, pritje, përcjellje. Lëviz Tirana, lëviz. Sa herë vi gjej ndryshim. Ja. Dhe hoteli 15 kasë që në kam baruar. Po ti pse e ka qeshtur? Mos ka ndodhur gjë? Jo. Mos më jetë mu, unë t'njom mirë, ti di çka ke. Si të them? Si për parë. Si burë me burë. Po nuk është në i gjëja kama. Ja, kam një orë një vajzë. Êshtë vajzë mirë? Mua më pëlqenë sa së tuat. Mos gënjen nga kashtë. Po kështu si është. Êshtë në i qike thjeshtë. Unë do deshe i të një e vetë, po mos është akoma herët. Kur ti di koha? Nuk të kam frikë. Nuk të kam patër kur ke qenë ende fëmijë. Kurse unë të kisha frikë vetëm në drinë. Kur të zhvisja në ujë, ja? Edhe tani kur e kujtoj më merret fryma. Ajo të kaliti. Ti ke qenë i rrept, por i drejtë. Mos kam bërë gabim për ti. Unë të jam mirënjohës, jesë më ke përkëdhelur.
Ja, ti që punë bën? Makinist treni. Nënës ti them? Ku di unë, mos është akoma herët. Po ajo që thotë. Oh, ty bëba. Edhe shinët, si njerëzit, bashkohen, da, bashkohen, da. Si në dramën tënde. Fotaq, ko s'kiri në fakultetin e filozofisë. Baje, fotaq! E po po t'isha aty, do t'i bindja të gjithë që sot shkoni me ekskursion lezhe, jo në durës. E po s'mundu aprishim kjefin, tifoz dhe t'rinj. Tifozat e rinj janë si të ndurë të rinj, të papërmbajtur. E po, kungujt të marim për pjetë gardit. E ju, inxinjerët, i dini mirë të qëshet e kungujve. Kur ju mbi para si dhe? Erdhën të dy në amfiteatrin e vjetër, kishë qënë aty dhe Orfeu në një kohë tjetër. Djali me vajzën përqafoheshin aty afër, për shpërisnin fjalë për dashurinë e pastër. Ishin ato fjalë që thueshin atje, më të fuqishme se fjalët e këngëtarit Orfe. Stërgjyshri than, thosh djali, mbi këto shkallë kanë shkelur, si artist e spektator, kanë qarë e kanë qeshur. Mundet që afërdita apo Artemisia e dashur, fytyrën e stërgjyshve tan dhe tënden të kenë pasur. Orfeu me lirë, thosh këngën e mekur, kërkon të Euridikën nga nën toka e heshtu. Djalin bande vajzën nën harqet e gurë dhe i thosh, e dashur, ne nuk ndahemi kur. Kjo nuk shkon. Kjo nuk shkon fare. Edhe dritroa golli këtu e ka shkelur. Po çdo element i mitologjik në një vepër të realizmit socialist. Po miset janë krimtari popullore, ti harove këtë? Po pastaj, Orfeu është grek. Artin grek e ka vlerësuar lart Marks si dashketi, pralet kult. Edhe ti brut më tradhtove? Të tradhtoj gjua jote. Me këto mend që ke, ti do të rrëzohesh në provimin e estetikës, pastaj mund. Po shkoj të takoj prindrit. Ka marr leje vetëm një orë nga trajneri. Të pres pas ndeshjes, tek muzeumi. Çmrekulli. Thonë se për këto mozaik kanë pozuar gjitha vajzat e Durrësit lashtë. Prandaj është kaq e bukur. Të gjitha vajzat e Durrësit janë të bukura. Kujdes se mos na kalosh në emrat përveçëm. Zana më falë, mund të shoqëroj? Ndosha be gabim, por kisha dëshirë të njifeshim mirë bashkë. Po, unë të një, të kam parë në film. Vërtet? Dile kam qarë kur të vranë fashistë. Kjo po më kënaqë pa masë. Me gjithë sa i rolë nuk është kush e disa çfarë. Isha gjimnazist atërë dhe shumë gjëra nuk i dija. Tani e shoqë disa skena i kam interpretuar keqë, cekë. Është bukur të luash në film? Një ferri, vërtet. Ja, për shembull. Pra të skenit ka pëlqyer ty ai shumë, regjizorim ka kthyer mbi 20 herë. Ndërsa u i ftohti makinës zjarr fikse që imitonte shiun, më rrite vazhdimisht mbi kokë. Wow, unë kujtoja se binte shi me të vërtetë. A ke dëshirë shikosh si xhirohet një film? Kam. Ta rregulloj unë? Ika tash.
Po të presë të mbas ndeshjes. Gëzohen se si vajza e Dursit, po rrej lokomotivën. I thash shejtanës, e harrove Dursin kaq shpejt më i bi, ja kështu i thash. Baba sporti s'është pazar. Mjafte, mjafte. E pe? Sigur se kam edhe. Toj më duke, do t'i bëjmë nja dy pika tani. Me vërti babi? Çfarë të mendon? Për kolonat? Jo. Nuk ka të bëj fare me antikitetin. Po mendoje për sportin. Ja një pikë shënoi sot dhe për një herë ngriheshin këmbë 3000 vet. Nuk e dija që artistët nda pas këzilin e sportistëve. S'është puna tek zilia. E kam fjalën tek shpejtësia e komunikimit. Këtë do të arrijë arti, po e kam më të vështirë. Po si thuash? Sporti ka të bëjë me sedrën e njerëzve, kurse arti me mendjen don të thuash. Po për para se të arrit e këmëndje, arti duhet njallë ndjenjet, të ngacmoj emocionet. Përja, vajza e mozaikut, e pesot, e kush ka qëndruar para saj dhe nuk është emocionuar. Edhe unë që s'marvesh nga arti, pëlqej shumë. Po kjo të regon se pyetja ime ka një përgjigje. Po ku është sekreti? Ja unë tërë ditën që ndërëm i violinçel dhe gjithë një mendoj. Si duhet jetë muzika që luaj unë që të prejkë me njëherë mendjet dhe zemrat e gjithë njerëzve? Ti e vërtet mendjen shumë, Bardhi. Unë gjatë ndeshjes ndjek çdo lëvizjet kundërshtare dhe ruaj çastin e voliçëm për të shënuar pikë. Pjesa tjetër stërvitje, perfeksionimi teknikës. Ardi ka e bandush. Zana, çfarë të pëlqen më tepër në sport? Tensioni. Deri në fund sportisti është në tension. Nuk dihet kush do të fitojë. Çdo sekond mund ta përmbys rezultatin. Konflikti pra qëndroni hapa. Kjo e mbush me emocion dhe spektatorin. E pra, ja kështu duhet në dhe në artë. Dini në shastin e fundit spektatori nuk duhet a di se kush do të fitoj, e mira apo e keqe. E vërtet apo gënjeshtre. Dashuria apo urrëti. Ti flet bukur, Bardhi. Ka qef njeriu të dëgjoj. Detet i ngjall mendime të çuditshme. Çuditë me ty, Zana, si nuk e bër poete. Jam bër notare. Me trejat kam qenë kampione në stilin flutur. Nuk e beson? Jo, pse? Ku e kishim fjalën? Te noti. Jo, te muzika. Arti pra dhe sporti duhet që midis... O, mërzita, Bardhi. Jeta nuk ka vetëm artë e sport. Po sigurisht, por ne për këtë gjëra po flisnim. Për karakterin e tyre, gjërat e përbashkëta të veçanta. Ti më dëgjon? Jo. E takove, baban? Aha. I folja diçka dhe për ty. Diçka? Po si të them, unë... Fundi, çfarë mund t'i thoje? Pa po, Gjone. Çfarë ti thoje? Ktu s'ka asgjë për të thënë. Ku kemi ardhur kështu? E di çfarë bardhë? E gjitha kjo më ngjan me një ditë mësimi në shkollë. Ishte aty dhe ore historisë, e letërsisë, e gjeografisë, ore muzikës. Zana. Kam mbetur vetëm matematika. Po kur të arrim tek ajo, mua dom këtë zën koka fare. Përse më fyen? Unë të fyj? Po përderisa ti mërzitesh kur unë flas për gjëra që më shqetësojnë. Fundi për çfarë mund të flasim? Mos thuaj asgjë. Nëse nuk gjejmë dot se për çfarë të flasim, më mirë heshtim.
Po mirë. Heshtin. Ndoshta, me të vërtet nuk kemi asgjë për të thënë. Ndoshta, Bile, kur nuk do të gjejmë mënyrën për t'i thënë diçka njëri tjetrit? Unë jam tepër i ndrojtur. Disia është moda. Ndoshta ty të pëlqejnë njerëz më praktik, më të hedhur, që flasin me fjalë të bukura nga dialogje dramash. Arthur! Urdhëro, Don Juanin mbriti. Për violincelin, deti është i rrezikshëm. Mund të fundoset. Po hyta ndimoj. Nuk është e vështirë të fyesh një femër. Lërgohu, po nuk deshe shërë. Ti beson se akoma bëhet dashurisë në për opera i dashur. Të thash lërgohu. Nuk kam nevoj për këshilla. Unë e bëra punën time. Hekte e tutje nuk dua më fjalë. Çfarë ka ndodhur? Asgjë. Nuk ka një piktor të fiksoj këtë qast. Natyre qetë, pas një beteje. Edhe fjallët e tua na ishin mangut. Se i gjëtu Yllvi? Të di gjë këtu, mos gu të zotë të thua gjysë fjallët të keqe se si kemi mirë punët bashkë. Vë basë se këtu mund të grumulloj material të bolqëm për dramën time. Ergo, fëta që po deshet mos mbledhësh dëmë të thyrë. Po boksi nuk është sport humanitar i dashur. Spektaklin mbaroj me kaq. Mund të largohemi. Si është puna? Ku di unë, ajo pa pritur mërzit dhe pastaj... Çfarë pastaj? Mos e thënë fjalë pa matur ti. Jo, ne po flisnim për artin dhe sportin. Guak. Po atëherë nuk e pasketën asgjë. Ke qejë se i folja shumë, po asgjë nga ato që duhet i thoj. Si ndodhë kështu, Ela? Për gjërat më serioze në jetë, na duhet vendosim në një moshje fort serioze. Një fjale pa matur përmbysi gjithçka. Si shiu me rëbesh në verën e nxehtë. Po ti e di, se det pa dalg nuk ka. Ashtu si dashuri pa shqetësime nuk mund të ketë. Shirat vinë dhe hiken u pra. Ashtu se gjithë dhe ju të dy. Pas çdo pritje dhe ankthi të gjatë, 100 herë më të dashuruar, ti me atë dhe i me ty. Shiko si duken si balerina. Kjo të regon se shiko dhe të vazhdoj gjatë. Magnetofon keni në katë në dytë. Faleminderit. Po juve çfarë kërkoni? Baun, tokado dhe fuga në re minor. Thank you.
dashuria i ka të gjitha të mirat. Me prishtin të njerës. Të fut plevitin. E takove? Vajza zemrohen kur u fyen dashurin. Kështu thot Leka. Dhe Leka është specialist për të punë. Leka është specialist i dashurisë për vetveten. Të kam pritur atë natë. Atë natë të kam pritur sa unë e di. Litarët e shiut vareshin të lagët, të gjatë. Sikur dhe të matnin durimin tim. Dashurin time për ty. Këtu kemi paraqitur një profil geologjik, i cili në lindje fillon me malin e Dajtit dhe drejt perëndimit vazhdon me strukturën qymyrmbajtëse të Valiasit. Në këtë strukturë kemi shtresa të ndryshme si argjile, ranor, alveolite dhe midis tyre shtresa qymyri, të cilat paraqiten me ngjyrë të bardhë. Ju në mikroskop keni kampione të marra nga shtresat e këtij pellgu qymyror. Përqendroni vëmendjen në mënyrë të veçantë në ndërtimin dhe përbërjen mineralit të tyre, basi këto janë premisa të rëndësishme kërkimi. Mollësisht, vendi i shtresave të qymyrit është paraqitur në kolonën litologo-stratigrafike. Si shihet, këtu ka pak shtresa. Në të vërtetë ato janë edhe më tepër. Por ju me këto do të njiheni kur të shkoni me praktikën mësimore në minierën e Valiasit. Çke? S'po përqendrohem dot. I lodhën stërvitje? Jo, se ka fajn stërvitje. Po desha merri dënat nga më. Jo, jo. Në qëndër kemi rënë kaq keq, që dot s'po zgjohem me vall. Ca pika shiu ranë mbi qelq, dhe unë për ty se ç'ndjeva mall. Falë, maestro. Mund të lërgohem? Habita që po të pas? Mëra rruga këtë dhe thashtë të hyja në palatë. Ti organizator e shkëllqyër, zanë. Së të mos talësh. Po këtë e di gjithë Shqipëria. Bilesu në që dita përse trenerin zori ashtë. Mos ka gjinat? Jo, fajnë e kam vetë. A është i rëndë tholi rezervave? Plumbë. Yes.
sala nuk është ishtë komo, pjete mirë atë. Mirë, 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 mirë. Përveç kësaj unë doja thosha edhe diçka tjetër. Me rim? Jo, me prozë. Po diçka më të rëndësishme, zana. Ke thënë shumë herë gjëra të tilla? Rëndësi ka që unë për herë të parë po i besoj edhe vetes. Që ndurës? Kur të nxora nga situata tek Curilat? E çdo thuash me këtë? Që atë e bëra për vajzën më të bukur qyteti studentit. Ju artistët i keni komplimentat pa doga. Po mua më pëlqen më shumë Shari se lavdërimet. Po mirë pra. Unë po them që ti je vajza më e shëmtuar e qytetit studenti. E me gjitha të, nuk e për ta besuar. Bukurim nga shëmtimi një hapen ta. E tani mirë mbetsh. Ajo puna mori fund. Cila punë? Ajo pra që kishe dëshirë shikoje si xhirohet një film. Ah. E di çfarë? Është më mirë mos e dish trukat e kinemas, se pastaj bie interesi për të. Shoqe. Kabina 7. Më fal sa të vishën. Zana, po në qofë se unë do të thosha ty se dje nuk kam ardhur asish në pallatin e sportit. Çdo të mendoje? Asgjë, këtë e dija. Edhe që erdha vetëm për të takuar ty? Edhe këtë e dija. Edhe? Asgjë. Filmi mbaroi. Tani jemi në jetë. Zana, mos u tall. Unë kam shumë gjëra serioze për të thënë. A mund që jemi nesër? Unë do të jem këtu një muaj. Pse? Fillova praktikën. Po mirë mbazite atëherë. Nuk na lejon trajneri. Jemi në prag të ndeshjes. Mirë, takohemi të prandën pas ndeshjes. Regjimi pas ndeshjes është po aq i rëndësishëm sa ai para ndeshjes. Ti po vazhdon tallesh. Trajneri ynë thotë se këto janë të dhënat e fundit të treningut modern. I garçon Lenner Advisor. Për ku më i bi? Për galeri? Hajde me mua. Atëherë të premte në ora 5 tek liceu artistik. Të presë, ë? Në mbarë. Mbarë faqë. Mirë se erdhe, mirë. Me mësi, me mirë. Me praktikë jeni? Shumë mirë. Ja, këtë që mjërë ka gjithë stresa. Po ti duhet amasësh vetë orientimin dhe gjërësin e stresës. Ja, ja, ti. Ne thamë se në rove fare të farë. Po shtëpia vjetër dhe buka vjetër nuk harron kur që gojë. O, Astrid! Shko, shko se të farasim. Prit një minut. Po ti, po këtu ndaloha të rre femrat. Unë kësha një punë laboratorike e pambaruar dhe... Aha. Kam përshtypjen se t'ili shumë gjëra pambaruar, zanë. Jesi disa lojtare të vijës dy. Pret mirë, pason bukur, po kur duhet që nosh vetë del huqë. Ja, mira nuk gabon kur. Se s'ka ardhë nga konviktet. Unë kësha pregatit një kovë me ujtë, a i dhe kërëtërisi e mirë. Pa edhe këtë dola. Po mirë, pëse se u dhe një tjetëri.
Asnjëri nuk erdhi. Pse? Kush do të vinë? Me temperaturën 40 gradë, kush nuk ka qejf të vinë të hajë një kovë me ujë në kokë? Pse Bardhyli ka qenë smur? Pse mos përmendë gjemrin e tij unë? Hajde, Gjakoli, hajde! Hajde! Tridhjetë qindarë ka për të ardhur tek ti, sikur milionat më jepnin, s'do të kthehesha mbrapsht nga ti. Të kërkojmë nga qendra e tokës, Jules Verne. Gavalia si... Alo, alo! Alo, valia si... E po valia si, se shpost ju presi. Çka ndodhur? Hiç. Pip, pip, pip. Do shta ka qenë drejtori Minierës, ka hallin e koncertit. Gju punëtor, gju lumenjë që rridhni, turbinat e rënda të jetës, përtitni, përtitni. Male, male e male, ngarkuar me hekur minerale drith, s'ka mas që të nxerë, e që zemrësime që ka vënd për të gjithë. E dini, kjo e la shkruan vjersha dashurie. Tani në shkrive farë. U? Bile njëra u botua në gazetën Zëri i Rinis. E pastaj? Nuk është serioze. Për kundra zi fataq. E keqja është se dhe për dashurinë e shkruan tepër seriozisht. Ndërsa femra mërvla du të ndjek dashurinë të butë të ngrotë. E jo, gjithere furtun. Një vaj serioze nuk duhet shkruaj kur për dashurinë. Kjo bjerë liberalizm. Ti fataq, e shikon çdo gjë me sy konservatori dhe duket liberale. I kërëm pikës. Kurse ti, Leka, e shikon çdo gjë me sy liberale dhe duket konservator. Kjo është më saktë. Që të dy jeni drekënçat ngjashëm. Rasti i parë. Mori fund dhe puna e zanës. Rrim mos llapka. E jo të premte në orën 5 tek liceu artistik. Do t'japim përfundimet e basit. Pa i muzikanti, çuba. Po zhduk palën gjurmë. Kjo është e turpshme. I thuaj Lekës ta ndërpres këtë lojë të fillijur se do të jashtojmë mbledhjen në Rinis. Edhe zanë moroi nat. Kam patur mendim të mirë, po tani. Djo. Mos guxo të fyej zanën, morë vesh. E ka nga meraku që humbi basni po taj. Mlidhni vegla se ngelen pa e pa koncertin. Hop. Thank you.
Zana, ne nuk e mbaruam pjesën tonë. Po mua më ngjallsin prallë në bariut, i cili thriste ujku, ujku dhe njerëzit e besuan. Po kur ujku erdhi vërtet, nuk e besoi njeri. E cili është ujku në këtë mes? Dashuria, Zana. Ti s'ke pamin e bariut. E megjithatë un kam rënë dashuri me ty. Nuk e beson? Sigurisht. Po ti nuk më jef mirë, Zana, prandaj. Pikërisht atë njëmë vjen keq. Ti ke talent. Në thellësinë tënde rrin njerëj i mirë. Ndryshe ti nuk mund të luajë bukur në film. Po ti po mundohesh ta vesh këtë njerëj me aq gjëra të kota, shkëlqime e lustra pa vlerë, sa i gati po humbet. Pse kështu lek? Po ja, Zana, vetëm ti mund ndihmosh ta rizbuloj. Un je. Yeah. Për mua s'ka vend këtë mes. Zana, këtu nuk mund të merrem i vesh. Un duhet bisedoj gjatë. Të lutem meja të premten. Aty do të dëgjosh të gjitha. Aty do ta njohësh Legën e vërtet. Un do të pres. Ju shëndor të na kënaqë. Faleminderit. Faleminderit. Lullet, lullet, jepu gjaj kampioneve, jepu! A, ja. Kurnac, jepu! Zana, je zemëruar me mua? Kjo është për ty. Unë jam një budallash që s'meritoj asgjë. Kurse unë jam një viu. Kërkoj që arti im të komunikoj me të gjithëve. Nuk komunikoj dot me një njeri të vetë. Ti e hequr bardhë. Duhet hash. Kurse ti nuk ka fare. Ruan linjët. Ruaj formën sportive. Trajneri na ka caktuar regjim të fortë të kronometruar. Në atë kronometrim jam përfshirë të gjithë? Të gjitha. Të gjitha, të gjitha. Të gjitha, edhe ti bile. Trajneri ju e që nga psikolog. Trajneri ju në shok në ratë parë. Thank you.
Ati e na, shuani drita. Alarma error. Alarma error. Vraponi në strehimet e afërta. Nxitoni në pozicionet e caktuara. Alarma error. Alarma error. Vraponi në strehimet e afërta. Nxitoni në pozicionet e caktuara. Thjesht dhe njerëzor. Asnjëri prej nesh nuk ka pamje prej Marsi. Ëndërimet e bukura nuk na mungojnë. Dhe stuhia po të plasi, me duar tona të buta do të lidhim plak të ashpra. Dhe kudo do të jemi bashk. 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 Urime. Kalon të lirë, të tre janë shenjë, urime. Këdhe jo dhe dita e premte. Kush pret deri në orën 5? E lëngë të mua betulli? Pse shkëndodhë? Mos u trembe për mbledhjen që thaje? Apo e më pasni? Diçka më të madhe, ylli. Shumë më të madhe. Ti e do atë? Pse është e mundur? Po jo? Ajo është një vajzë e shkëlqyer, ylli. Farja dëgjo mua. Ajo se meriton vëmendjen tënde. I co voleybollistësh, nuk e shef. Jo rritmendje saj, po si. Tu ka material për fotaqin. Lëre se nuk e pranon drama këshill artistik. Pse që thon? Nuk një jetën. Domos. Nuk mësohet notën e të thatë. Ai më zor qëllos të një hartime drejtën e dram. Zona merr këtë trikon time se të shkon shumë. Jo, jo, se më gatron bardhyli me ndojnë tjetër. Po duash atë kapsen. Vajza, dëgjoni që kam shkruar. Ka ikur ajo kohë, kur në sken ju djem të luanit Antigonën. Ka ikur ajo kohë. Sot ne jemi të lumtura. Mira djem në këndojnë. Po ha, majzana, si kur e këtë akim në parë. Parën e kamela. Ti ishte për mua, unë do të shkoja me flokt pa kreur. Me bluzë të vjetër, me sandalet shkatruara. Kështurin e pit, ne e respektojmë dashurin. Kisha arruar kaq gjëra të bukura. Nuk ishte marrë malli për qiltërsin. Ti erdhe për një qast, sa për të mi kujtuar të gjitha. Dhe ike, ike për sëri. Duket kërkuar ty unë gjeta vetë vetën. Dhe hyj qiltër një jetë mes njerëzve. Më thire, erdhë. Njëri tjetërit po i dalim për para. Kemi shumë kaltërsira qjellore, që me duar dashurish, duhet t'i afrojmë për anë vetes. Dhe shumë fjalë që na mbetën për gjysmë dhe dot nuk i thamë, kemi për t'ja thamë njëri tjetërit.
Rimi, rimi, e bukura, e menqmja, e pastra. S'të ndaj mjetën në ngastra, as kush t'guzon të peshoj diku me kandar, të bëj me gram logari si që bën me qiri i venta. Ka gjë gram shëtitje, ka gjë gram dashuri. Ti mirë e di se cila është liria në jetë, e vetëmja liri e vërtet. Pra ndaj lirin e matë me kutë revolucionarësh, që detin talaz me gjoks të gjithë tamarësh.